Shoqëria ka nevojë që të ketë një trajtim pak më ndryshe të rinisë së ditëve të sotme. Është pak a shumë një lloj thirrje artistike që bën regjisorja Zana Hoxha përmes shfaqjes së saj Zhimi i pranverës, e cila është shfaqja që u shty për disa muaj dhe erdhi tash në vjesht në Teatrin Kombëtar të Kosovës për ta rihapur këtë teatr pas një mbyllje rreth 7 mujorëve të themi për shkak të pandemisë COVID-19. Shfaqja që pati premierën brëm në TKK është ajo që trajtohet përmes kronikës që sjellim tani, ndoshta si një lloj thirrje që të prisni radhën e të shkoni në ndonjë nga reprizat, sepse do të ketë vetëm 40% të ulësave që do të shfrytëzohen për audiencat. Janë bërë gati 7 muaj që kur dyert e Teatrit Kombëtar të Kosovës, si dhe institucioneve të tjera të kulturës, ishin të mbyllura për shkak të pandemisë COVID-19. Tashmë me vendimet e reja të institucioneve për masat parandaluese të COVID-19, u mundësua edhe rihapja e institucioneve të kulturës. Edhe pse gjatë pandemisë shfaqja Zgjimi i pranverës i regjisorës Zana Hoxha kishte një premierë të mbyllur, tashmë i erdhi koha për t'u prezantuar edhe para publikut. Me kapacitet prej 40% të publikut dhe me masat tjera për parandalim të përhapjes së koronavirusit, Teatri Kombëtar solli shfaqjen e parë pas rihapjes. Shfaqja muzikore Zgjimi i pranverës erdhi si bashkëpunim i Teatrit Kombëtar të Kosovës dhe Qendrës për Art dhe Komunitet Art Polis. Kryevepra autorit Franco Edeking për regjisorën Zana Hoxha ishte një thirrje artistike, dëshirë e nevojë për të sjellë atë në Kosovë, duke e adaptuar atë në Kosovën e viteve të 90-të. Është një histori dashurie, edhe pse shumë tragjike, që shkruajtur para 100 viteve nga dramaturgu i famshëm gjerman Frank Wedekind. Mirë po, unë e ktheva, dramatizova në verzionin që do të përshtatet me vitet e 90-ta në Kosovë, me historinë tonë të mungesës e lirisë kolektive, duke e trajtu edhe në mungesën e lirisë personale, nga perspektiva adoleshentëve, trive, po natyrisht duke e kthy edhe kohën e protestave, duke e kthy kohën e dhunës nga policia, nga sistemi, por edhe dhunën brenda shoqërisë që është ende prezente sot. Po përmes perspektive së trimve, përmes perspektive së jo vetëm një qifti, po disa trimve që kanë problemet e natyrave të ndryshme, natyrisht duke kombinu me muzikën rock të viteve të 90-ta, për cilë një shfaqje muzikore, si që shqyt, e cila është punu tashmë që një kohë pak para periudhës së pandemisë, në anëzuri pandemia, patën premierë të mbyllur, kjo është premierë zyrtare. Rinia dhe nevojat e natyrshme të rinisë nuk kanë qenë prioritet, andaj edhe informacionet për seksualitetin, ndjenjat, dashuria e përvojat e tyre kanë qenë të limituara dhe të neglizhuara nga familja, shkolla e shoqëria. Kjo shfaqje e cila zgjon nevojën për të ngritur në diskutim tema të tilla të ndaluara, në fund të saj ngriti në këmbë publikun në Teatrin Kombëtar të Kosovës, të cilët e duar trukitën gjatë shfaqjen dhe performancën e aktorëve. E këta të fundit u shprehën të emocionuar për këtë rikthim. Ndjen shumë e mirë që ma në fund jena prapë në skenë me prezentu shfaqjet që i kemi punu. Kemi prit shumë hapshëm këtë lajmë, muri hap teatrot, se në ka duk pak e pa drejt ndaj artistëve që institucionet tjera që janë nështa ma të rëzikshme, mu hap e teatrot, mu lan anash, edhe do me thonë, konë vendim shumë i mirë pritëm për anës tonë, edhe po besoj që jemi mush, kemi punu shumë edhe kemi që ka me shfaq tash, edhe po sa i përket shfaqjes, keni po edhe vetë, shfaqja është goxha fizike, goxha donë tempo, donë angazhim fizik, edhe pa tjetër që jemi lodhë, ama gjithë shka shpërblejet në fund, kur i merë duar trokitjet. Te kemi pas ledzimin skenik, pas taj fillum provat, në prakt premierës në mars, filloj pandemia,
ndërprim provat sigurisht, në qershore patëm premierën e mbyllur, e tash kjo premiera ke pak ma e veçant, ke publikum rana, ne undishim pak ma të veçant dhe emocioni e bonit vetën. Emocion që te për i veçant se jena bloku shumë ko, edhe për neve u konë shumë kjaqë se masa tona sulshun zdi sa ma, deri para njave, edhe u konë te për mirë se mënyra jone punës e dënë me punu ma shpesh, e dënë me bo prova ma shpesh, e dënë me dhonë shfaqe ma shpesh, me majtë publikun në atmosferë të shfaqeve, edhe te për mirë, shumë mirë u bo, edhe veprim i duhun. Kjo shfaqe, duke përfshirë të gjithë krijuesit e saj, i dedikohet të gjithë adoleshentëve të rënë në vitin 1998-1999 në luftën e fundit në Kosovë.